Përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin e lajmeve të orës 15. Kosova e ka shënuar rënjen më të madhe në 15 vjetët e fundit në indeksin vjetor për lirinë e shtypit të organizatës Reporterët pa kufi, duke u renditur në vendin e 99 në botë nga 180 shtete. Ky është viti i dytë radhazi që Kosova shënon rënje, pasi në vitin 2024 ra nga vendi 56 në atë të 75. Në indeksin vjetor për lirinë e shtypit të organizatës Reporterët pa kufi, Kosova renditet më së keqi në zonën e Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian, në vendin e 99 në botë nga 180 shtete. Raporti i Reporterëve pa kufi gjeti se në Kosovë, ashtu si edhe në Slovaki, Bosnjë, Hercegovinë dhe Serbi, mediat janë duke u përballur me krizë ekzistenciale për shkak të shkurtimeve buxhetore dhe kontrollit politik. Në raport thuhet se liria e medias kërcënohet nga rregullimi i politizuar, qasja e pamjaftueshme në informacionin publik dhe rreziqet serioze për sigurinë e gazetarëve. Verën e kaluar, me gjithë kritikat e mëdha, Kuvendi i Kosovës e miratoi një ligj për Komisionin e Pavarur për Media, i cili veç tjerash parashehte mbikëqyrjen e tyre me gjoba deri në 40.000 euro. Ligji për KPM tashmë ish fuqizuar nga Gjykata Kushtetuese e Kosovës nga Reporterët pa kufi, u cilësua si kundërthënës që rrezikon edhe më tej të pengojë pavarësinë e KPM-s. Regulatori jo efektiv i medias, Komisioni i Pavarur i Mediave, ju nënshtrua një reforme legjislative kontroverse që rrezikon të pengojë më tej pavarësinë e tij. Para zgjedhjeve të vitit 2025, disa media private u shënjestruan nga një bojkot nga qeveria, e cila kërcënoi edhe pavarësinë e transmetuesit publik RTK. Tutje nënvizohet se gazetarët vazhdojnë të jenë cak i sulmeve politike dhe se akuzohen padrejtësisht për bashkëpunim me armikun, retorik e përdorur nga grupet politike dhe fetare. Në vitet e fundit, shumë gazetarë kanë qenë subjekt i kërcënimeve dhe sulmeve fizike nga rrjete kriminale dhe po ashtu për shkak të tensioneve politike mes Prishtinës dhe Beogradit. Disa gazetarë kanë qenë cak i përgjimeve, edhe pse sulmet hetohen nga policia dhe prokuroria, ato rrallë rezultojnë me ndjekje penale. Indeksi i matjes së lirisë e mediave nga Reporterët pa kufi u publikua në prag të ditës botërore të lirisë së shtypit që shënohet më 3 maj. Asociacioni i gazetarëve të Kosovës vlerëson se rënja drastike e lirisë së medias në Kosovë është reflektimi politikës armiqësore të 2 vjetëve të fundit të qeverisë udhëhequr nga lëvizjeve të vendosje. Ndërkaq, këshilltarja ligjore e mediave Flutra Kusari ka kërkuar që urgjentisht krijohet një komitet kombëtar për liritë medias dhe siguritë gazetarëve. Ndërkohë, gazetarët sot kanë insistuar në një përgjigje të kryeministrit në detyrë Albin Kurti mbi këtë indeks, por ata janë përballur me reagim të ashpër nga mbrojtja e afërt e tij. Pikërisht në ditën kur liria e mediave në Kosovë ra për 24 vende dhe për këtë përgjegjëse cilësohet qeveria Kurti. Truprojat e tij dhanë edhe një shembull se si trajtohen gazetarët. Në vend të përgjigjes së Kurtit në pyetjet e gazetarëve, truprojat e tij përzgjodhen të shtyjnë mikrofonat dhe të pengojnë punën. Qeveria Kurti prej vitesh u lavdërua për shkallën e lirisë së fjalës e të medias, por një raport i fundit i Reporterëve pa kufi e nxorri Kosovën në vendin e 99 në nivelin botror dhe të fundit në rajonin e Ballkanit. Këtë rënje të Kosovës në lirinë e medias, Asociacioni i gazetarëve e cilësoi si shokuese dhe kryetari i tij Xhemal Rexha radhitin e mes tjerash si arsye dhe miratimin e ligjit kontestues të KPM-s, etiketimet se mediat janë bashkëpunëtore të armikut, sigurinë e gazetarëve dhe vëzhgimin e paautorizuar të tyre. Gjuha absolutisht frikësuese që ka kulmuar që prej muajit nëntor dhjetor të vitit të kaluar me afrimin e fushatës zgjedhore që ka vazhduar gjatë fushatës zgjedhore, por edhe pas saj. Është momenti i fundit që të reflektojmë si shoqëri, besoj, Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës është i interesuar dhe u bën thirrje të gjitha aktorëve, duke përfshirë institucionet e Kosovës, që në fakt të bëhemi bashkë duke, nëse është e nevojshme, duke edhe formuar një çfarëdo që e quajmë një task force kombëtare për t'ia
adresuar këto gjetje dhe për të adresuar lirinë e medias në Kosovë dhe sigurinë e gazetarëve. Sipas statistikave të raporterëve pa kufi, Kosova radhitjen më të ulët e kishte në vitin 2010, kur mbante pozitën 92 në shkallën botërore dhe radhitja e fundit e vitit 2025 është më e keqja prej 15 vitesh. Jurisja të drejtës së medias Flutra Kusari thotë se rënja alarmuese në indeks është si rezultat i veprimeve të qeverisë dhe vetëvendosjes që janë reflektuar dhe i targetuar gazetarët. Vënia në pikpyetje dhe kontestimi i raportit dhe targetimi i kryetarit të AGK-s nga ana e deputetëve të VV-s është sinjal i qartë që VV-ja do të vazhdojë ushtrimin e presionit në media. Përmirësimi në indeks mund të bëhet vetëm nëse qeveria e ardhshme e krijon Komitetin Kombëtar për Lirinë e Mediave dhe Sigurinë e Gazetarëve, me qëllim të përmirësimit të gjendjes aktuale. Profesori universitar në Departamentin e Gazetarisë, Fatan Ismaili, bëri thirrje që pushtetarët të mos i shohin gazetarët si armiq. Qeveria e Kosovës edhe partia në pushtet ka ardhur në pushtet përmes ndihmës së mediave, ndërkohë punën e parë që e ka bërë në momentin që ka ardhur në pushtet Lëvizja Vetëvendosje i ka pozicionu mediat si armiq të popullit. Ka ndërtuar ndërmarrje partijake dhe qeveritare kundër mediave, ka organizuar fushata edhe ka shkuar deri në përdorimin e institucioneve shtetërore kundër mediave. Ka hartuar edhe ligje që ka synuar të kontrolloj mediat. Natyrisht që ato ligje janë rrëzuar. Qeveria Raporti i raportimeve pa kufi gjeti se në Kosovë, Slovaki, Bosnje e Hercegovinë dhe Serbi, mediat janë duke u përballur me krizë ekzistenciale për shkak të shkurtimeve buxhetore dhe kontrollit politik. Në një editorial për gjendjen e lirisë së medias në Kosovë, drejtoresha e përgjithshme e Radio Televizionit 21 Afrodita Saraqini Kelmendi ka shkruar se përtej simbolikës 3 maj ditës botërore të lirisë së shtypit, një pyetje thelbësore mbetet pezull. A matet liria e shtypit me ekzistencën e mundësisë për të folur apo me mungesën e presionit që i bëhet atyre që flasin? Gazetarët mund të kenë formalizuar të drejtën për të publikuar, por përballen me një mur të padukshëm, presion politik, presion ekonomik, vetë cenzur nga frika, sulme digjitale ose drejt për drejta fizike. Një shoqëri nuk është vërtet e lirë nëse zëri i medias është i lirë vetëm në teori, por i shtypur praktikisht nga kontrolli dhe frika e ndëshkimit. Prandaj, në vend që të pyesim a kemi të drejtë për të folur, duhet pyesim a kemi guximin për të mos heshtur. A i kemi mbrojtjet që të bëjmë këtë guxim të mundur? Për ndryshe, këtë çmim Radio Televizioni 21 ka paguar shtrenjt me nxjerrjen e tij në mënyrë arbitrare nga objekti ku ka investuar për 20 vjet. Ky çmim është paguar në investim të ri të rindërtimit të infrastrukturës prej fillimit të një Radio Televizioni, ka shkruar Saraqini Kelmendi. Përmes një reagimi në Facebook, zëdhënësi i Lëvizjes Vetëvendosje Arlind Mandjuka ka shprehur hapur mos pajtimin me të gjeturat e indeksit të reporterëve pa kufi, duke vlerësuar se Kosova ka liri absolute të shprehjes. Kosovë jo që ka liri të shprehjes, por ka liri absolute të shprehut, madje edhe në mos ndërshkim absolut të shpifjes. Këtë që sot po reagojnë të çuditur me raportin janë ata që kanë dhënë përgjigje para përpilimit të këtij raporti, duke dashur ta godasin qeverinë përmes raporteve në fakt janë duke dalë edhe më jo serioz. Për të konstatuar lirinë ose jo të shprehjes nevojitet në cilën do natë me i pa debatet televizive asgjë më shumë, ka shkruar Mandjuka. Edhe kryetaria e Alternativës, njëherë është deputete e vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila, ka komentuar raportin për lirinë e mediave, por ka theksuar se personalisht nuk ndjet përgjegjëse për këtë rënje. Ndjeni jo fajtore si përfaqësuese e pushtetit e partisë në pushtet për këtë rënje të lirisë së mediave, sepse mediat janë ballafaquar siç dihet edhe në raporte me kufizime, me refuzime, me sulme të ndryshme. S'po them vetëm nga përfaqësues politik. Ndjehem unë përgjegjëse, në fakt si personi më i sulmuar edhe statistikisht në media edhe si subjekt i mediave të rame dhe fyrjeve dhe ofendimeve që vjen nga
media caktuara apo formate sociale të caktuara, këto të konfirmuara nga organizatat jo qeveritare, nga grupe politike, nuk ndjehem fajtore personalisht nëse është në rrafshin personal. Por unë mendoj që ka pasur një degradim përgjithshëm të diskursit publik të gjuhës në shumë rrafshe. Mund të diskutojmë ose të marrim përgjithësinë për atë pjesë të mos komunikimit ndoshta me media, përderisa nuk e mendoj në asnjë formë ose format që është cënuar liria e shprehjes ose liria e mediave. Në rast se, domethënë, si organizim politik ose si përfaqësues të grupimi politik i cili në zgjedhje ka thënë se në mediumet caktuara nuk shkojmë, kjo ka qenë zgjidhje ose vendim i një anshëm, por që nuk ka synu ose nuk ka parandalu të njëjtat media të përcjellin tubimet politike, diskutimet e kështu me radhë siç i keni parë. Domethënë, në asnjë format nuk është kufizu veprimtaria e mediave, liria e shprehjes së mediave apo forma e komunikimit. Megjithatë, apo të cënohet siguria e mediave. Përjashtim kanë të bëjnë, siç e pash edhe në raport, situata në veri të vendit, çësia e grupeve të caktuara kriminale atje, edhe ndaj mediave, por gjithashtu edhe ndaj gazetarëve edhe të komunitetit serb, të cilët raportojnë ose jetojnë edhe bashkë veprojnë ato mjedise. Po, zonja Kusari, a e pasqyron vetë zoti Kurti nuk flet para gazetarëve në shumicën e rasteve? Pasqyron kjo një realitet që vetëvendosje nuk është shumë e afërt me mediat, sidomos për të dhënë llogari aty ku kërkohet? Shiqeni, ju po i referoheni pyetjeve që i bëhen kryeministrit Kurti gjatë hyrjes apo daljes nga kuvendi, përderisa përfaqësues nga grupi parlamentar i keni 2 ose 3 në raport me të njëjtën temë. Do të thotë ka deklarime zyrtare, të cilat natyrisht janë të diskutuara dhe të konfirmuara edhe me zotin Kurti edhe me të tjerët pjesë e grupit parlamentar, që ne në vazhdimsi komunikojmë me ju, siç po komunikojmë me ju tani, siç kam komunikuar dhe të tjerët komunikojnë në baza ditore. Prandaj nuk është se ka një blokad totale mbi atë se cili është qëndrimi ynë, apo se cilat do të jenë hapat e radhës. Në të kundërtën, kemi pasur intensivisht komunikim dhe deklarim për media. Është zgjedhje e kryeministrit në situatat kur është në hyrje ose dalje të ndërtesës, kur vendos të mos përgjigjet për arsye se tashmë ato përgjigje janë dhënë, të cilat po e them edhe po e ritheksoj janë gjithashtu të dakorduara dhe natyrisht të unifikuara brenda grupit parlamentar. Prandaj, nëse merret as si standard, unë besoj se nuk është standard i drejtë ose nuk është formë e drejtë. Tani të tjerat pastaj janë nuanca. Megjithatë, mendoj që duhet të kemi një reflektim të gjithë shoqërisë në raport me peshën dhe përgjithësinë e fjalës së thënë, akuzave e natyrisht etiketimeve e linçimeve, e gjithashtu edhe të punojmë bashkërisht në ngritjen e standardit. Një përgjegjësi që unë e marr si ligjvënëse është mos funksionalizimi i bordit të Komisionit të Pavarur të Mediave, që definitivisht është përgjegjësi e Kuvendit të Republikës së Kosovës, mandati i cilit kadoi në fund të legjislaturës së kaluar, dhe këtë duhet të jemi vetë kritik për mos realizimin apo mos arritjen e kompletimit të këtij bordi, me marr parasysh edhe faktin që kemi hyrë edhe në fushat pa një bord vendimarrës në Komisionin e Pavarur të Mediave. Zonja Kusari, jemi ranguar me poshtë se Serbia, kjo do të thotë shumë apo jo, është shqetësuese për juve? Po natyrisht që duhet të marrim parasysh të gjitha rrethanat, siç e përmenda, e gjithashtu edhe që asnjë format nuk mendoj që liria e shprehjes ose veprimit në Kosovë është më keq se në Serbi. Prandaj e mendoj totalisht jo reale në raport me krahasimin në Serbi. E mos të flasim për situatën atje apo si pikë referencë. Kosova është larg në gjitha nivelet në raport me demokracinë dhe kjo vlen për të gjitha shtyllat e shoqërisë. Nuk po flas vetëm për njërin krahasuar me Serbinë. Prandaj krahasimet absolutisht janë të padrejta, apo mendoj edhe rankimi në këtë situatë ofron jo format ose jo pasqyrë reale të gjendjes, por që definitivisht duhet shqyquar mundësit për ta tejkaluar këtë situatë. Pas rënjes së Kosovës në indeksin e lirisë së medias në Kosovë, kanë reaguar dhe partitë politike në të ish opozitës, PDK, LDK e AK. Lora Qitaku nga PDK-ja vlerëson se kjo rënje
përbën një alarm serios për gjetjen e demokracisë në vend, ndërsa deputetja e LDK-s Hykmete Bajrami theksoi se gjendja e lirisë medias në Kosovë është rezultat i qeverisë Kurti, e cila sipas saj gjatë gjithë mandatit zgjodhi propagandën mbi transparencën, kontrollin mbi kritikën dhe frikën mbi lirinë. Kreu i AK-s, Ramush Haradinaj, ka shkruar se rënja e lirisë medias në Kosovë nuk është rastësi, por është pasojë e frikës, kontrollit dhe arrogancës politike. Një qeveri që ka frikë nga kritika, ka frikë nga populli vet, ka shkruar Haradinaj. Ambasada Gjermane në Kosovë ka thënë se raporti i reporterëve pa kufi, ku Kosova renditet e 99-ta për lirinë e shtypit, është tregues për qeverinë e re për hapat që duhet ndërmeren për të pasur liri të shtypit. Kosova ka rënë për 24 vende më poshtë në indeksin e ri të reporterëve pa kufi, duke e vënë në fund në raport me rajonin, madje edhe pas Serbisë. Ky raport është si tregues për qeverinë e re që përshkruan qartë hapat e nevojshëm për të pasur liri të shtypit, i cili është thelbësor për çdo demokraci të gjallë dhe të qëndrueshme, thuhet në reagim. Tentativë për shkelje të kushtetutës dhe të rregullores së punës së kuvendit po cilësohet ndryshimi i procedurës për zgjedhjen e kryeparlamentarit me votim të fshehtë. Në Institutin e Kosovës për Drejtësi thonë se cilëndo vendim që do ta prodhonte votimi i mbyllur do të refuzohej në gjykatën kushtetuese. Në grupin për studime juridike dhe politike, ndërkaq thonë se votimi i fshehtë pamundëson evidentimin e shkeljeve kushtetuese gjatë votimit për kryeparlamentar, si dhe cenon transparencën ndaj qytetarëve. Seanca konstituive është një seancë formale që ka një rregull të caktuar që duhet ndiqet nga fillimi deri në fund. Tentativat e djeshme, do thotë përpos që shkojnë në kundërshtim me Kushtetutën e Republikës së Kosovës dhe rregulloren e punës së kuvendit, definitivisht janë një tentative dëmshme për demokracinë, për parlamentarizmin dhe për transparencën. Qytetarët do thotë duhet ta dinë se një deputet i caktuar për kënd ka votuar. Mirë, po për të kësaj ndryshimi rregullave në këtë mënyrë, duke përcaktuar se kemi të bëjmë me rregulla të qarta dhe tentativa për të kaluar nga një formë e votimit në formën tjetër, definitivisht është kundërkushtetuese dhe në kundërshtim me rregulloren e punës së kuvendit të Republikës së Kosovës, dhe që një vendim i tillë definitivisht se do të rrëzohet më pastaj nga ana e gjykatës kushtetuese të Republikës së Kosovës. Rregullat këtu janë të qarta. Kërkohen 61 vota për zgjedhjen e kryetarit të kuvendit dhe kjo procedurë duhet të ndiqet. Nuk guxon në asnjë rrethon që në mungesë të një marrëveshje politike apo diçka të ngjashme të rrezikohen normat kushtetuese dhe rregulloria e punës së kuvendit. Definitivisht situata në rastin konkret ishte e qartë. Çështja e votimit në kuvend, parimisht votimi është i hapur dhe votimi i mbyllur është vetëm në rastet kur përcaktohet specifikisht. Kemi të bëjmë me ligje, në rastet kur përcaktohet me kushtetutë apo në situata të tjera. Në të kundërtën votimi është publik. Votimi fshet si mënyrë është pjesë e rendit tonë juridik. Për shembull, kemi në kushtetutë tek rasti i zgjedhjes së presidentit, pastaj edhe parashihet si mundësi e votimit, përveç asaj të azëmeve të hapur, edhe me rregullore të kuvendit. Problemi këtu është, edhe cilën dëshiron ta ngrit GLPS-a bazuar në këtë rast, është se si do të mund vlerësohet azëm nëse ishte shkelur kushtetuta në rastin e qeverisë së njohur si Hoti atëherë, në rast se edhe votimi për qeverinë do të bëhej i fshehur. Pra do të ishte pothuajse e pamundur nga gjykata kushtetuese, për shkak se atëherë për një vot, atëherë të zotit Etem Arifi, ishte konsideruar se nuk ishin bërë 61 për 60. Në anën tjetër, GLPS konsideron që disa mandate të deputetëve që nga 27 marsi tashmë duhet konsiderohen si të pavlefshme ose të humbura. Dhe në rast se gjykata kushtetuese do të bënte këtë vlerësim, dhe në rast se kuvendi, siç u tentua dje, do të tentojë pra të konstituojë përmes votimit të fshehtë, sërish do ta bënte të pamundur nga gjykata kushtetuese që të vlerësonte nëse një vendim i tillë ishte në përputhshmëri me kushtetutën. Dhe e treta, dhe përmbyllse, pra ndonse pra kemi pjesë të rendit tonë juridik si mundësi votimin e fshehtë, kjo ngrit shumë probleme për shkak se
qytetarët të cilët përfaqësohen nga deputetët, që për më shumë në sistemin tonë janë zgjedhur me listat hapura, si mund ta dinë qytetarët se përfaqësuesit e tyre në fakt janë duke i përfaqësuar drejt qytetarët kur votimi në çështje kaq të rëndësishme, siç është rasti për konstituimin e kuvendit, apo dhe raste tjera të cilat pastaj mund të tentohen të bëhen të ngjashme, bëhen në mënyrë të fshehtë. Edhe në të ardhmen do duhet të ishte si një alternativë edhe shikimi i kushtetutës edhe për rastin e presidentes ta zënë, që edhe aty të mos ketë votim të fshirë, por kjo është një sugjerim për të ardhmen, me qenë se vetëm e kemi këtë pjesë në kushtetutë. Grupi për studime juridike dhe politike ka ngritur shqetësimin se dështimi në formimin e institucioneve të reja do të rrezikon miliona euro për Kosovën në kuadër të planit të rritjes së Bashkimit Evropian. Hulumtuesi në grupin për studime juridike dhe politike Besar Gërgi tha se mjetet e parapara për Kosovën rrezikojnë të kthehen në pikën zero nëse marrëveshjet nuk miratohen deri në krijimin e qeverisë. Ai shtoi se negocimi nga fillimi i marrëveshjes mund të përkthehet edhe me vonesa në ekzekutimin e fondeve dhe potencialisht me rishpërndarjen e tyre në vendet e tjera të rajonit. Situata rëndohet edhe më shumë, duke marrë parasysh se në rast mos ratifikimit deri në qershor, që përbën afatin e dytë të zbatimit të kësaj marrëveshjeje, ka rrezik real për kthimin në pikën zero sa i përket negocimit të saj. Kjo mund të përkthehet në vonesa në ekzekutim të fondeve, por po ashtu potencialisht mund të përkthehet edhe në rishpërndarje të fondeve, pasi plani i rritjes i Bashkimit Evropian ka klauzola të konkurrencës, me çrast vendet që performojnë më mirë në rajonin tonë mund t'i marrin fondet e vendeve që kanë ngjese për çfarë do lloji arsye, pra si në rastin tonë për shkak të mos ratifikimit. GLPS konsideron se askush nuk ka të drejtë të mbajë peng procesin integrues të Kosovës dhe të mohojë vendit tonë një përkraje të tillë financiare. Aq më pak, kjo nuk duhet të ndodhë nga deputetët që kanë marrë besimin e popullit për të shtyrë përpara integrimin dhe jo për ta bllokuar atë. Ndërkohë, përfaqësuesja tjetër e GLPS-s, Blerina Istrefi, tha se nëse partitë parlamentare dështojnë të formojnë qeverinë e re dhe bien dakord për zgjedhje të reja të jashtëzakonshme, atëherë me do e mos duhet konstituohet kuvendi. Rastin më të keq, në qoftë se vendoset për zgjedhje të parakohshme, atëherë duhet me do e mos të konstituohet kuvendi në mënyrë që të votohet për shpërndarjen e tij. GLPS në këtë rast rekomandon që të shfrytëzohet pikërisht ky moment, që të kalon ky projekt ligj sipas njëjtë 85 të rregullorës së kuvendit që e parasheh procedurën e përshpejtuar në raste të veçanta ku një nga rastet është edhe interesi financiar, si në këtë rast. Plani i rritjes është një kornizë e re e BE-s për përshpejtimin e reformave për integrimin evropian të gjithë rajonit, që kombinon reformat me kontribut të drejt për drejt financiar nga fondet e BE-s në buxhetet e vendeve përfituese dhe në projekte investuese. Me zbatimin e këtyre reformave, Kosova do të përfitojë deri në 882.6 milion euro fonde nga BE-ja. Nga kjo shumë totale, 253.3 milion euro janë grante, ndërsa pjesa tjetër prej 629.3 milion eurosh janë hua afatgjata. Grupi qytetar Asnjë Cent më shumë ka dorëzuar padi kundër zyrës së rregullatorit për energji në gjykatën themelore në Prishtinë. Padia lidhet me vendimin e ZRE-s për rritjen e tarifave të energjisë elektrike prej 16.1%, të cilin vendim grupi e cilëson si të padrejtë dhe në dëm të qytetarëve. Pas 3 protestash, grupi Asnjë Cent më shumë ju drejtua gjykatës themelore në Prishtinë për dorëzuar padi ndaj zyrës së rregullatorit për energji lidhur me vendimin e fundit për ngritjen e çmimit të rrymës. Në një dosje, avokati Ardian Bajraktari vetë se kishte mbledhur argumentet për t'i dorëzuar në themelore për vendimin e ZRE-s, i cili sipas tij përbën shkelje ligjore. Edhe për nga përmbajtja e vendimit, natyrisht në bindjen tonë është në shpërputje me elementet detyruese që duhet me përmbajt një akt të tillë, për faktin se edhe përkundër faktit që i njëjti ka një numër të konsiderueshëm faqesh në arsyetim, arsyetimin e vetvete është kontradiktor dhe në rrjedhë të kësaj në bindjen tonë është në shpërputhje me dispozitat ligjore të ligjit për procedurën e përgjithshme administrative, për faktin se një arsyetim i paqartë dhe i pakuptueshëm është barazi me mungesën e arsyetimit, e mungesa e arsyetimit natyrisht që sipas nenit parë së dytë të ligjit për procedurën e përgjithshme administrative e bën një vendim të paligjshëm.
Me që 3 protestat kundër vendimit të ZRE-s për shtrenjtim të rrymës nuk bën punë, grupi as një cent më shumë shpreson që problemi të zgjidhet përmes rrugës ligjore. Besojmë në provat dëshmit që i kemi ofruar që gjykata do të vendos konform kërkesave tona dhe këtë vendim të muarëzisë do a lejë nërsirtar të pazbatueshëm e që pastaj organet tona që presim të konstituohen Kuvendi i Republikës së Kosovës ta shkarkoj këtë bord të ZRE-s, të emroj një bord të ri, të anuloj këtë vendim dhe që pastaj të hap konsultimin publik lidhur me çështjen dhe veçmas të merret me sektorin e energjisë, me cilin për 5 vite nuk është vënë asnjë gozhd për të ecur përpara dhe për ta krijuar një mundësi që qytetarët të kenë energji të lirë dhe të kenë të bollshme në mënyrë që të mos ketë reduktime. Ndërkohë, avokati i popullit ka kërkuar nga zyra e rregullatorit për energji që të pezullojë vendimin për rritjen e çmimit të energjisë elektrike deri në përfundimin e hetimeve lidhur me ankesat e qytetarëve. Ndërsa ende mbetet e paqartë nëse tarifat e reja të energjisë elektrike do të aplikohen edhe në 4 komunat veriore të Kosovës për shkak të deklarimeve kundërthënëse të ZRE-s për këtë çështje. Të nderuar shikues, ju falenderojmë për vëmendje, mirupafshim.